Unë jam profesor prej, profesor nuk jam, po jam asistent, jam kyç prej 1995-ës. Do me thonë, 31 vjetë. Faleminderit shumë për interesimin, u habita mas pari që vjen dikur në orë të aktrimit, zakonisht vinë, rrinë një orë dy edhe ikin. Po marrë shumë me gazetë, me këta si gazetar, është hera, ndoshta hera e dytë. Sa, kanë ardhur dikush para meje? Po, kanë ardhë menjëherë mas luftës, 2003-2004. Se atëherë ka qenë ma hit aktrimi, tash kanë ra gjanat në vend vetin, edhe s'ju doket interesant. Interesant. Tash po bojnë video. Po, pra, po bën gjithkush, krejt me telefona. Fill mas luftës, do më thonë ti profesor prej? Unë jam profesor prej, profesor nuk jam, po jam asistent, jam kyç prej 1995-ës. 1995. Do me thonë, 31 vjetë. E kena fry shirat, po, sivjet. Faleminderit shumë. Paraprakisht me më bo një zgjerim, duke i tregu që gjithë aktorë që i kena po në Kosovë, ose që janë të famshëm, kanë dalë prej këtij fakulteti, shumica, Po, pra. ose 99%. Në pas kam mirë që kena edhe këto studentat, e tu, a janë gjenerata ma mira, i tu çdo vjet gjeneratës që një ma... Jo, këta janë me të vërtetë. Edhe në faka jo të përdomë qysh janë ki qëllu bashkë me ardhe këta. Ja, me këta shumicën. Dëgjom pra, kisha dashur fillimisht me ma tregu pak ABC-n e aktrimit, se nuk e dim çka mësojnë aktorët në fakultet. Po. Besa mi veta studentat, nashta shumica nëse takojnë me një student të matematikës, i thotë çka mësoni aty, çka mësoni. Po, pra. Kështu që kisha dashur një A po përpiqem me fjalë shkurta. me po se kë për me mësu aktrimin në vynë 4 vjet. Po me vynë një jetë e tonë, po shkolla i ka 4 vjet. E po përpiqem pak në fjalë shkurta kështu. Mas pari kemi lojrat e fëmijëve. Çka janë ato? Ato janë lojrat e fëmijëve për mu relaksu, për mu shtiru, për me harru ku gjindesh, me dalë në skenë pa dhimë, pa traumat mëdha, po përmes lojës. E mandej vinë veprimet e thjeshta fizike, që është një pjesë e provimit, është edhe një element kyç në aktrim, është baza ku fillohet fillimi, zhvillimi, mbarimi, konflikti, problemi, pengesa, që është baza e çdo ushtrimi. Mandej kemi pikat e cirkut, ku është lëvizjet janë skenike, janë ma teatrale, ma të mëdha, ma edhe është reklamat. Edhe ato besimi mendimi, se mandej ka, se deri aty nuk ka lojë me tekst, në reklama Ka lojë me lejohet tekst. teksti. Mandej është imitimet, edhe është pjesë relaksuese, dikush e ka me të leme, dikush e ka ma të lehtë me e bo një imitim. Semestri që unë jam kënaq mas shumë ti ka qenë imitimet, se edhe e kam pas si dhunti punën e imitimeve, kam qenë i mirë në to. Semestri ma i vështirë për mu ka qenë antika. Po e rëndësishme është në imitimet të di të theksoj ose të veçoj aktori dy karakteristika, eventualisht tri, cilat janë shumë zakonisht, po një është pak, dy është mesi, ai mesi i artë, që mos me e tepru shumë. Nëse e marrim imitimin është sikur në art figurativ që është karikatura. Do të thonë, Po. mirret një figurë edhe potencohen dy elemente të tij.